Marrëdhënia mes mashkurancës dhe opozitës në muajt e fundit është shoqëruar me ulje ngritje të forta, nga përplasjet e dhunshme dhe përjashtimet në parlament, deri tek bashkimi i votave për kodin zgjedhor apo amnistin penale, me bindjen e demokratëve se drejtësia është e kapur dhe fillimin e punës nga socialistët për të rishikuar funksionimin e institucioneve të drejtësisë. Vendi opozitës në komisionin Qafaj ka mbetur bosh, por pak ditë më parë PS dhe PD dhan dakordsin për një pakt të ri që do t'i bënte palët të bashkonin votat në parlament. Ne jemi të gatshëm të votojmë çdo lloj ndërhyrje të nevojshme për ta bërë procesin e votimit shqiptarëve jashtë vendi pa pengesa, të mundshëm, transparent, të pamanipulueshëm. Ky është sistemi që do të kërkonte ndryshime në kodin zgjedhor dhe unë mendoj që është momenti që masë të bëhet një modifikim në kod vetëm për këtë gjë. Nuk është se është një dëshirë politike, po patjetër është proces politik që kërkon dhe vullnet e palës tjetër dhe meqense të dyja palët kanë qenë dakord dhe flasin gjithë ditën që jemi pro votës diasporës etj. Si këto, le ta bëjmë konkret edhe këtë modifikim. A do të vijojë vendimarrja për mosbindje civile nga demokratët apo do të shkojnë drejt një pakti të ri me socialistët? Dhe më ndodh gjithmonë në studio që kam një tendencë për të provokuar palët me njëra tjetrën për të thënë, shiko, për pak do merrni pjesë tek komisioni Xhafaj. Po përpara se t'ia jap zotit Klosi dhe ktheva protokollarisht tani se këto komisionet janë shumë të impresionojnë. Dhe zoti Sula do e vijoj me Iliazën për diskutimin që e nisëm e mbyllëm me ty dhe e nisëm me insertin. Shikon marrveshje, shikon që PD-ja rrëshqet deri te komisioni Xhafaj, shikon cilën marrveshje kur flet për komisionet hetimore dhe çfarë zgjidhje tjetër ka përveç se të negociohet dhe të dakordsohet. Për te votës emigrantëve që mund të jetë një gjë. Ajo është teknike, nuk është problemi atje, po shikoj unë shikoj kështu Grita, atëherë po them mendimin tim. Unë gjykoj nëse nuk e di tani apo jo, po unë mendoj, në një moment do të ulen, nuk e dija do të jetë komisioni Xhafaj apo jo, apo çat do të quhet, do të ulen për të parë element të reformës në drejtësi. Për këtë jam i bindur. E kam bindje të plot. Për mirë apo për keq tjetër diskutim. Por që çdo të them për mirë apo për keq tjetër diskutim. Do të them mund të bëj reforma për mirë, ku di un. Në këtë kuptim, them nuk e në kuptimin që nuk e gjykoj dot produktin si do jetë. Por që këto palë do ulen për të prekur element të kësaj drejtësie që kemi sot, këtë e kam bindje. Kjo është e para. E dyta, për sa i përket momentit, nuk di nëse ka një marrëveshje për momentin apo jo, por di që klima midis zotit Rama dhe zotit Berisha ka ndryshuar 360 gradë. Ku është? Po për shkakun zoti Berisha nuk është më i non grata. Zoti Berisha nuk është më i vdekur i pakalluri. Madje zoti Berisha është një lider i partisë që mund të ulësh të bësh kodin elektoral, mund të votosh ligje të përbashkëta, madje mund të ftosh edhe në komisionin Xhafaj për të luftuar korrupsionin. Po të shikoni Edi Ramën para një viti, se si shprej për zotin Berisha, dhe të shikoni në vitin e fundit, janë dy gjëra komplet të ndryshme. Edhe në retorik dhe në gjuhë. A tregon kjo ndonjë gjë? Nuk e di ta them. Ose jo, jo a tregon ndonjë gjë, se gjën po e tregon. Po pra, po tregon marrveshje, por retorika, klima ka ndryshuar, nuk është më njëjtë aktivitet. Çfarë tregon para se të shkojë tek Sulo dhe Albani? Se dua që asjen tuaj një herë. Po. Çfarë tregon në kuptimin e kush ka nevojë për kë dhe cili po hedh ganxhën për çfarë sipas teje? Për mua ka një e vetmja gjë që e shqetëson politikën sot është drejtësia. Dhe nga e vetmja gjë që duan të ruhen është po drejtësia. Dhe nëse ka një interes fundor të politikës sot, gjykoj unë, mund ta kem gabim, është për të stopuar ky avantazh. Ky hop i drejtësisë ndaj jetimit të politikës. Ndoshta është legjitime, nuk e di këtë. Ndoshta politika do mbrohet vetë, sepse duket sikur drejtësia po hyn më shumë se ç'duhet në politikë dhe tani politika është bërë bashk për të mbrojtur status quo-n e vet. Ndoshta është legjitime, ndoshta është mjet i lishëm politik. Të lutem. Bashk tani. Jo, s'po them tani, po them si interes. E thash mendimin tim. Jo, nuk e di çfarë luhet tani, a ka një marrëveshje apo jo, por klima dhe e mbyllë gjithë. E lexon si marrëveshje apo klima... apo e lexon sikur duan ta bëjnë të lezushme si marrëveshje, dikujt po i rrëshqet situata dhe dikujt jo.
Pra ti e lexon si marrveshje, se kjo që po themi këtu sonte, është thon një natë tjetër, është thon një tjetër edicion të Top Story-t etj etj. Tani, për të mos qenë se si kam fare qëllimin për qenë përsëritës, as për bër lajm. Tani, jemi të qartë me kohën që kalon, që ka një marrveshje apo ka një palë që mund ta shesë si marrveshje në një mënyrë të nënkuptuar dhe ka një palë që nuk po e luan dot si do lojën sepse nuk është në kushte që ta luaj. Atëherë kush është për ty? Unë mendoj se është PS-ja e cila do ta shesi si marrveshje ose do të bëjë marrveshje në lidhje me komisionin Xhafaj. Por për reformën në drejtësi, për të sepse komisioni themi anti-spak si e ka marrë emrin gazetaresk. Por, lajmi i mirë është që Komisioni Xhafaj, vetë kryetari, e ka pezulluar deri pas zgjedhjeve. Dhe në kjo ikën, si mundësi, të pak të në këto 6 muaj deri në 8 muaj. Po pse u pezulluar deri pas zgjedhjeve? Për mos ndikuar të zgjedhjet. Si ndodhi kjo ndryshimi? Sepse nuk shkonde opozita, nuk kishte më kuptima e të flistin a ishe autizm. Ata do flistin për institucionet e pavarura nuk i shkuan, opozita nuk i shkonde, tani komision vetëm nuk bëhet, komision parlamentar nuk bëhet. Dhe e kanë shtyrë për një moment tjetër. Tani, kjo që sot e revizi është logike, po nga kjo të themi që këta po binë marveshe, e mund të kjenë marveshe në gjithmonë. Pra, spaku, pra ndaj unë dërtua jashtë politikës. Për mos u kapur nga politika, dhe politika atë pun do këtë që të kërkoj që ta kap, ta presionoj, ta ndaloj. Kjo nuk është në një gjë. Problemi është një palë nuk e bëndo të vetëm, duhen të dyja palët. Dyja palët, më të dyja palët janë objekt, jo, mbarova gre vetëm, janë objekt i spakut. Janë të dyja objekt i spakut ato. Po të thuash që tani, ne prandaj e bëm reformën drejtësi, që ndamë spakun nga politika. Nuk ka në një, nuk shikoj ndo një, do më thënë, marveshje tani për këtë gjë, pse nuk shikoj marveshje? Sali Berisha është në arest shpije. Nga kjo drejtësi. Nga kjo drejtësi. Ilir Meta është në arest për Burg. Fatmir Mediu është në proces. Lider të tjerë, këtë nga i PPD njës Bolan... E bërë lider në atë rane. Mirë më, lideri mi, përfajsu si Omonjës, gjithë opozita po të themë. Po arrestuat me skemën. Skemën, se këta tjerë që arrestojnë në krahë tjetër. Do ndryshojnë gjërat. Ashtë vendimi gjukatës kushtetuse, të presi vendimi gjukatës kushtetuse. Spekulime. Gjukata kushtetuse, për ja ta them, pra, është spekulim se gjukata kushtetuse nuk i fundet selbë qështjes. Gjukata kushtetuse, gjukojët në liria, po jo, s'ka lidhje kjo. Shushë, nuk...